Daljet në zyr janë shtuar muajin e fundit. Edhe koha për të ndërruar muajin në kalendar është afër. Megjithatë, këto e as pajisjet shkollore të paraqitura në gjithë zyren e kreut të zbashkut, duke se nuk po ja zbusin qëndrimet ati. Ramanja Sharaj vazhdon ta konsideroj të ligjshme këtë grevë, ndërsa të gabuar qasjen e qeverisë. Nga raportet e shtojnë se 98.5% e institucionet arsimit nga qerë dhe një universitet janë në grevë. Do më thonë, kemi numër shumë dëvogël të shkollave që ka luhatje mbrenda shkollave. Problemi është qasja e gabuar e qeverisë dhe dialogut dhe ata nuk po dojnë me i pa palen tjetër si të barabartë dhe nga fillimi i greve sekondare nuk kanë levizur as një milimetr, por vazhdojnë të shkojnë në atë stilin merr ose le. E njëjta situatë si pas Jasharajt do të jetë edhe në Universitetin e Prishtinës. Administratën e kemi në greve, sepse është pjesë jona, nuk mund të them diçka më saktë çka do të ndodhë, uroj që të kemi zgjedhje të më shkojnë deri në tetor, uroj që qeveria deklarata që po jep nxitse të ndrojnë deklarata optimiste. Të parin e zbashkut e kishte habitur edhe deklarata e avokatit të popullit, se do të ketë marrëveshje. Dhe me ka habitur mbrëm, nëse zgaboj gjithaj optimizëm, deklarata ati se ja e martja ose dhe krejt, ata që i kemi pas, i kemi ngrevë, dhe më dhe 98 e më shumë përshin, dhe optimizmi ti se do të ketë marrëveshje sot, me ka dhonë përshtypjet një optimizmit para koshem, ose base avokatit di më shumë se na, t'ju them vërtetën, ne nuk dim asgjë më shumë se letra ati i dërguar. Nga ana tjetër, Labinot Sahiu nga Këshilli i Prindërve kërkon që të gjendet një zgjidhje dhe të fillojë mësimi për nxënësit. Siç po shifet, greva do të vazhdojë mirë, por ne si Këshilli i Prindërve jemi duke punuar, duke analizuar e pa mundësi që të nxjerrim fëmijën nga ky mes. Dhe se mandej presionin sindikal përkasisht negociatat me qeverinë dhe sindikatën të vendosën në një rafsh tjetër e jo me ndaljes të mësimit. Gjatë ditës, televizioni ka tentuar të marrë një përgjigje nga Ministria e Arsimit, por edhe nga zyrtarë të Kryeministrisë, se apo priten takime për të arritur ndonjë marrëveshje. Mirë po, përgjigje atyre ishte se tashmë ato po ndodhin.